Mi mbrëma të gjithëve për shëndetje. Uroj të jeni mirë, dashur miq. Ju lutem më thoni si dëgjohet zëri, do të bëjmë një marrëveshje bashkë sonde. Në qoftë se ka ndërprerje zëri, do të thotë që jemi të detyruar të dalim në platformë tjetër, që është YouTube. Ndaj në fillim të bisedës, po ju lutem të gjithëve, të shkoni t'i bëni subscribe, të abonoheni të kanali Kreshnik Osmani në YouTube. Sepse, vetëm pasi të bëhet numri abonentëve atje në 1000, mundemi të bëjmë video live nga YouTube dhe t'i shpëtojmë vartësisë tonë prej Facebook-ut. Nuk e di si dëgjohet, ju lutem më jepni sinjal. Sonde kemi marrë disa masa, jemi përpjekur të ndryshojmë disa gjëra, me shpresën që të mos ketë më ndërhyrje, por nuk e dim akoma, nuk e dim nëse mund të ketë ndërhyrje më vonë apo jo, dhe për këtë arsye, përsëris njoftimin, ju lutem shumë që ne të vazhdojmë të komunikojmë në ditët në vijim, shpresoj që ju të shkoni te kanali Kreshnik Osmani në YouTube, të shtypni butonin subscribe, dhe duke u abonuar në kanal, sa po ta qojmë numrin e subscribe-ve apo numrin e abonentëve në 1000, unë pa asnjë lloj problemi pastaj mund t'i bëj videot e mia live në YouTube. Deri sa të plotësohet numri i abonentëve në YouTube dhe të shkojë 1000, deri atëherë unë jam i detyruar, në qoftë se vazhdon të bllokohet Facebooku, jam i detyruar që t'i bëj, t'i incizoj videot në YouTube, dhe më pas ti hedhë në Facebook që ju të shihni, sepse nuk jam më i sigurt nëse do të kemi mundësi që të komunikojmë lirëshëm apo jo. Ashtu si që u thash në fillim, masat janë marë, kemi bërë ajsa kemi ndorë një farë mënyre, dhe nuk e di si mund të shkoj, pra, sepse ne 10 minutat e para ne na lejojnë, flasim normalisht, dhe më pas fillon blokimi direkt. Mirëmbrëma Shkodra, mirëmbrëma Bedri, Sajmir, Ervis, të gjithëve ju përshëndes. Do të presim edhe 2-3 minuta sa të hyjnë njerëzit po vinë me shpejtësi. Sa po të bëhen 100 veta, do të fillojmë direkt të hyjnë direkt në bisedën tonë, sepse janë disa gjëra shumë të rëndësishme që duhet t'i flasim sonte. Shpresoj që të gjithë në këto kohra të vështira që po jetojmë, kemi nevojë për bashkëpunimin me njëri tjetrin, kemi nevojë t'i japim dorën njëri tjetrit, dhe unë si çon me sedër që jam, që kam turp të kërkoj, sonte, nga që nuk kam më kohë, jam i detyruar që sedrën ta lë veç dhe t'ju kërkoj të gjithëve që ta merrni videon dhe ta shpërndani ku të mundeni, sepse vetëm kështu mund t'ja dalim që të i kalojmë, të mbrim të pjesa tjetër e shqiptarëve, të mbrim të pjesa tjetër e shqiptarëve të cilët duhet në një farë mënyre, duhet t'i ndihmojmë ne të gjithë bashkë, që ata të shpëtojmë nga çarku mediatik ku i kanë kapur. Ju e kuptoni të gjithë që ka vetëm një gjell mediatike, mirëmbrëma, përshëndetje Ervis, që gatuhet për gjithë, dhe sapo ne t'i shpërndajmë videot, ne ndihmojmë njerëzit, ndihmojmë pjesën tjetër të shqiptarëve që të na ndjekin. Sepse ne nesër nuk mundemi të ankohemi dhe të themi që shikoj ne jemi tashmë të pa informuar, sepse po na gënjejnë ushtarët e establishmentit, po na gënjejnë ata, vetë kemi në dorë këto që kemi në dorë. Sigurisht nuk mund të kemi në dorë televizionin kombëtar, nuk kemi në dorë platforma të mëdha, por aq sa kemi në dorë ne mund të bëjmë diçka. Duke i marë për shëndetje i dashur Naim, mirëmbrëma zonja Lefti, duke i marë këto video dhe duke i përcjellë kudo ku ju mundeni, ne arrim që t'i bëjmë një hon zërit, zërave ndryshe, në qofë se ju besoni që një pjesë tjetër e rëndësishme e shqiptarëve duhet të çlirohet urgjentisht nga gatimi, nga gjella mediatike që ata i ofrojnë. Mirëmbrëma Meli.
Ju përshëndes edhe një herë të gjithëve, kanë shumë që kanë shkruar, të cilët po përshëndesin me shpejtësi, ju kërkojnë ndjes që nuk ju përshëndes dot secilin prej jush veç e veç, por do t'ju përshëndes të gjithëve bashkë në një moment si ky, për t'ju thënë mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Sofik, mirëmbrëma Nela, Lita, Besiana, Artur, mirëmbrëma të gjithëve. Atëherë le të fillojmë dal nga dal, sepse numri u plotësua dhe njerëzit hynë të gjithë me shpejtësi. Le të fillojmë të diskutojmë për çështjen më të rëndësishme që me sa shohun ka trazuar të gjitha ujërat, ka trazuar mendjet e njerëzve, nga do flitet për vaksina, nga do flitet për të ardhmen e njerëzve, nga do flitet për frikra njerëz të cilët nuk e din çfarë bëjnë. Kemi një establishment mediatik shumë mirë të orientuar, i cili po i merë njerëzit dhe po i orienton nga njëri krah, dhe kemi një pjesë njerëzish të cilët kanë dëshirë mi mbrëma Elona, mi mbrëma Epirius, kanë dëshirë njerëzit të informohen. Shumë shkurt, miqtë, të nderuar miqtë, kam dëshirë besnikërisht i njoftoj të gjithë, lidhur me çështjen që ka terrorizuar dhe ka trëmbur të gjithë. Çështja e vaksinave, do të merremi me çështjet e politikës dal nga dal. Lajmi i parë dhe më i rëndësishëm është që sonte unë jam duke ju folur nga zyra e terrenit të Partisë Shqiptare Adheu. Nuk jemi më në pallat, tashmë kemi zbritur në rrugë. Më gjumë me njerëzit, shpatull më shpatull me njerëzit, sy më sy me njerëzit, frym më frym me njerëzit. Ky është lajmi numër 1. Tashmë jemi në rrugë. Jemi tek zyra elektorale e Partisë Shqiptare dhe atje ku do ju presim të gjithëve. Atje ku do ju presim të gjithëve që ta merrni mesazhin dhe ta përcillni tek të tjerët. Të hym në temë direkt lidhur sa i përket shqetësimit të lidhur me vaksinat që priten të dalin apo që priten të provohen. Krishtin Osmani dhe Partia Shqiptare Adheu kemi një qëndrim shumë të qartë dhe shpresoj që të më dëgjoni të gjithë me kujdes, sepse nuk dua të ketë spekulime dhe keq interpretime lidhur me këtë çështje shumë delikate që lidhet me jetën e njerëzve. Fillimisht duhet keni parasysh një diçka shumë të rëndësishme të dashurish. Krishtin Osmani dhe Partia Shqiptare Adheu nuk është laborator mjekësh, nuk është kompani farmaceutike dhe ne nuk lëshojmë receta mjekësore për askënd. Por, referuar të dhënave që kemi nga grupe mjekësh me të cilët ne konsultohemi dhe me të cilët flasim, ne mbërim në përfundimin e vendimit politik për të orientuar njerëzit, popullatën, sepse ne jemi përgjegjës për para Zotit dhe për para njerëzve dhe për para historisë për jetët e njerëzve, dhe nuk mund t'i braktisim njerëzit në duart e disa palacove të cilët paguhen nga establishmenti satanik për përfitime të vogla meskine. Dhe qëndrimi i Partia Shqiptare Adheu lidhur me këtë moment delikat është refuzoj vaksinimin e detyrueshëm të popullsisë. Përsëritë, ne nuk kemi mjete laboratorike as për të verifikuar, as për të mohuar dëmin apo dobin e vaksinës. Por, qëndrimi ynë politik lidhur me vaksinën dhe me jetët e shqiptarëve, të cilët janë duke u zhdukur si popull, duke qënë se ne kemi mbikrye një qeveri banditësh, të cilëve ne nuk mundemi të besojmë as jetën e qenve dhe të maceve të Shqipërisë, ne duhet të bëjmë kujdes
dhe të ruajmë popullatën nga çdo lloj fushate për vaksinim të detyruar të saj. Ata që kanë dëshirë të detyrohen me vullnet të lirë, të vaksinohen me vullnet të lirë, le të shkojnë, le të vaksinohen. Popullata të vaksinohet me dhunë, me vaksina të certifikuara nga institucione të cilat ne nuk i kemi nën kontrol, nga institucione ku punojnë njerëz moralin e të cilve ne kemi dyshim, ke institucione të cilat mbajnë përgjegjësi për jetët e popullit shqiptar, ne nuk mundemi si Partia Shqiptare Adhiu të abesojmë atyre jetët e shqiptarëve. Kësaj bande hajdutësh dhe rrugëçërish, kemi zero mundësi që të abesojmë atyre jetët e këtij populli. Ndaj i bëjmë firje popullit shqiptar kudo ku janë, të marrim vendimin se cili ashtu siç e mendon vetë për të vaksinuar, por të refuzojmë të gjithë si popull vaksinimin e detyrueshëm. Sepse ne nuk e dim se nga vin vaksinat, kush i ka bërë vaksinat, kush i kontrollon vaksinat, kush i certifikon vaksinat, kush e jep mënyrën se si funksionojnë ato. Kastës, njerëzve të kastës, qelizave kancerogjene të kastës, të gjithë njerëzit e lidhur në mënyrë të drejtë për drejtë dhe indirekte me këtë kast banditës që qeverisë jetët e shqiptarëve, ne e kemi të pa mundur që t'u abesojmë atyre jetët e shqiptarëve. Për këtë arsye, ne nuk marrim për sipër, të vinë shqiptarët dhe t'na thonë nesër, ju na thatë bëni vaksinën, ju na thatë mos bëni vaksinën. Qëndrimi ynë është i prerë dhe i qartë, jo vaksinës me detyrim. Angela Merkel në Gjermani ka thënë do ta bëjnë pa detyrim. Në shumë shtete të tjera të Evropës kanë thënë do ta bëjnë pa detyrim. A do të dalin bishtat nga mbrapa? Apo nuk do të dalin bishtat nga mbrapa? Se ai që do të marrë vaksinën, po do marrë një lloj patente, po do të marrë një lloj certifikate, po që pa atë certifikatë nuk udhëton dot, edhe nuk hyn dot në supermarket, kjo është një çështje të cilën ne nuk e predikojmë dot. Dhe as e parashikojmë dot që në këtë moment. Për këtë arsye, qëndrimi ynë i qartë është pyesni ata njerëz të cilët ju besoni se kanë dituri për këtë fushë, ju besoni se kanë informacion për këtë fushë, sepse ne nuk jemi as mjek, as drejtues kompanisë farmaceutike dhe as certifikues vaksinash. Parimi nga i cili nisemi është që kjo klasë politike rrugaçe, e cila ka punuar për ta shkatëruar këtë popull dhe për ta shuar këtë racë, ashtu siç po e përzën nga vendi çdo ditë, dhe ashtu siç po na braktis çdo ditë, siç po braktisin shqiptarët çdo ditë, ne e kemi logjikisht dhe politikisht të pamundur që t'u abesojmë atyre jetët tona. Pyesni njerëzit, mjekët, intelektualet, farmacistët, ku besoni më shumë, dhe se cili le të veprojë si ja thot zemra e vetë. Ama, vaksinim i detyrueshëm nuk ka asnjë mundësi, sepse është i kompromentuar që në start si operacion. Pra duhet bëjmë kujdes shumë, sepse nderuar vëllezër dhe motra, jetojmë në ditë shumë të vështira, jetojmë në ditë shumë të rrezikshme. Askujt mos i besoni, askujt mos i besoni verbrisht. Të dashur shqiptarë dhe shqiptare, vëllezër dhe motra, kontrollojini të gjithë njerëzit. Askujt mos i besoni me sy mbyllur, sepse jemi në ditë të rrezikshme. Bota është në ditë të rrezikshme.
Bota jeton ditët e saj më të vështira. Njerëzimi po përjeton ditët e tij më të vështira. Nuk mundemi të qëndrojmë neglizhent. Nuk mundemi të qëndrojmë të heshtur. Duhet mbrojmë njëri tjetrin. Duhet mbrojmë jetën e njëri tjetrit. Duhet mbrojmë jetën e fëmijëve tanë. Jetët e të ardhmes tonë. Duhet të mbrojmë njëri tjetrin. Nuk na shpëton dot njëri, përveç se ne mund të shpëtojmë njëri tjetrin, vëllezër dhe motra. Është e pamundur që në këto ditë ta braktisim njerëzimin, edhe pse kjo mund të ketë kosto. Kontrollojini intelektualët tuaj mirë. Njerëzit të cilët ju urrini duke i bërë like çdo ditë në Facebook, duke i dhuruar dashuri të pafundme. A shikoni si janë duke heshtur? Ku janë mjekët? Ku janë doktorët? Pse nuk flasin? Ku janë këta njerëzit e mençur që ju i doni shumë dhe i shkoni ka pas? Pse nuk piptin? Pse flasin vetëm e fjalit përgjithshme? Sepse e din që po të flasësh shumë e rrezikshme. Po, Alban, edhe këtu mund të bëhet e pa detyrueshme si fillim, por klesh ka qëndrën brava, me mbrëma akim. Pa u sqaruar plotësisht se ç'është kjo vaksin, askush mos të vaksinohet. Askush, sepse jeni potencialisht duke futur helm të gjaku i fëmijëve tuaj. Të gjaku juaj, i nënave tuaj, i babalarëve tuaj. Këtyret nuk u zihet mesa. Këta kanë shqip Shqipërinë, kanë shqip popullin, kanë shqip sipërfaqen tonë, gjeografinë, malet, fushat, liçenet, detin, Trepçën, Kosovën, Çamërinë, Jonin, këta i kanë shqit gjitha. Sepse këta kanë dalë për qit. Këta kanë dalë për qit. Këta janë shqitës. Këta janë plaçkitës. Kam 30 vjetë që janë plaçkitës. Vetëm e plaçkisin të dhëmë. Pra, duhet keni parasysh një diçka shumë të rëndësishme. Këtyre, tanëve këtu, nuk u besohet jeta. Gjermanëve do t'u ajabi Merkelin. Po Merkeli ju ka, i ka ja 20 diga kontroli, Britania gjithashtu, Amerika gjithashtu, po këtu t'i këne, a dini ju kush kontrolonë për? Këta mund nga shesin gjithë në nesë, sepse këta janë të projektuar vetëm për qitë. Pra, duhet kemi parasysh që se cili për jush duhet bëj atë që janë djenë zemrat, janë djenë shpirti, dhe mos u tronditni nga këta njerëzit e famshëm, të cilët i paguan establishmenti, dhe mbasi bëhen shumë të famshëm, fillojnë dhe flasin për versionin e kastës. Edhe ne tjerëve që ju themi bëni kujdes, sepse është lojë rrezikshme, na shfaqen si klon, si psikopat, si njerëz me probleme, si konspiracionist, se kështu. Pra, të bëjmë kujdes, të mbrojmë jetët tona, të mbrojmë njëri tjetrin, sepse jetojmë në ditë shumë të vështira. Duhet kemi parasysh një diçka. Kasta në Tiranë ka vetëm një hallë, miq. Ata janë të interesuar të ruajnë sundimin e tyre ndaj shqiptarëve. Kasta që investoi Ramizalia në vitin 1990 ka vetëm një synim. Sundimi i shqiptarëve i përjetshëm. Dhe këta kanë dalë tek tregjet ndërkombëtare të lojës së kombëtare, kanë dalë në parat. Një popull në shitje, shqiptarët me gjithë Adheon, me gjithë Shqipërinë, jeni një popull në shitje. Po formatohet.
filluan problemet me zërin, thot. Ka probleme me audio. Atëherë, si dëgjohet tanimisht? Këto janë kushtet për shërbim më një herë. Ka probleme me audio sot. Po dëgjohesh më shumë. Ti u zhurmimi nuk dëgjon gjë. Atëherë, dëgjoni apo nuk dëgjoni gjë? Zërë filloj me probleme. Edhe një herë miq, fillojmë edhe një herë nga zëri. A vazhdon të jetë zëri me shkëputje? A vazhdon të jetë zëri me shkëputje?